Kryeza që konkuron tani është një femër e realizuar, arkitekte, por me një pasion të pandarë, muzika. Jam Estela Brahimlari, jam 25 vjeç, vim nga Tirana, por kam lindur në Korçë. Aktualisht punoj si arkitekte në një studio arkitekture. Më pëlqen shumë puna që bëj dhe faktikisht ndihem me fat, jo vetëm për faktin që jam në punë dhe sot për sot është e vështirë për të sapo diplomuar që të gjej një punë të mirë dhe të jenë të vlerësuar në punën e tyre, por edhe sepse arkitektura është fusha ku kam investuar 5 vite të jetës time, edhe është fusha ku e shoh veten në të ardhmen. Muzika ka qenë gjithmonë një pasion. Ka qenë ajo pjesa ime artistike që gjithmonë ka jetuar brenda meje, por që ka qenë për kënaqësinë time më tepër. Domethënë, unë e quaj veten si një amfib në fakt që ka nevojë për të 2020 për të qenë plot dhe për të jetuar shëndetshëm. Gjatë jetës time gjatë adoleshencës, por edhe më vonë, kam marr pjesë në aktivitete të shumta. Kam pasur këngët e mia, kam prekur skenën e Top Fest, domethënë kam realizuar shumë nga të vogla që kam pasur në jetën time. Po vi në The Voice për të vazhduar, për të pasur muzikë në jetën time, për të provuar veten edhe një herë pse jo. Vjen mirë me veten time që e mora guximin dhe që jam këtu. Shpresoj që rrugëtimi në The Voice të vazhdoj, sa më gjatë, shpresoj, por edhe në qoftë se do të ngelet këtu me këtë pjesëmarrje, jam gjithsesi e kënaqur sepse tentova dhe kam një tjetër kujtim të në lidhje me muzikën në jetën time. Në dy jemi? Po që atë bëjmë aty në afle shpirti, o të mirë, okej, okay, dakor. Mua më rast të lolapsish. Ha? Më ka rënë si lolapsish. Sik. Do, këtë timin. Na, Aurela, mere vetë të apë mendimin. Sik, emre? Estela Brahimlari. Nga je? Jam nga Korça, për vim nga Tirana. Estela? Po. Estela, lutëm. Pashë zotin më shkote toni. Hajde të hon! A shë sa mirë bame që si shtymi butonat? A të kur zjet me almën dhe? Jo, po bani be zotin, unë për shumë zot isha grinë ma. Po, kështë normal. Kështë shumë të drejtë. O, ja tash nga thellësia e zemrës. Pastaj e vërteta është që Alma e shtypi butonin e para, kështu që ja i që e rëfimë. Unë faktikisht besoj që ti e ke dëshirë të ndosh rock ose pak a shumë pop rock edhe gjëra tilla. Kështu që teoria ime ka qenë gjithmonë in rock with trust, kështu që përderisa është e tillë, yeah.
not in God we trust, but in rock we trust. Nuk e di, nuk kam argumente që them domethënë që të luftoj me Almën për të marrë ty, por thjesht ideja që unë të shoh më afër ekipit tim sesa të Almës duhet mjaftoj për ty që ti të mos shkosh tek Almën. Është çështje brendshme. Se mor Yahoo.com pse? Është çështje brendshme .org. Unë jam super emocionuar, është e pjesur. Ska që shprehu. Shprehu ti, shprehu ti. Duke qenë se Alma është tipi butonin e parë, dhe unë ju dua të gjithë, nuk diskutove, kjo për të të ratë. Yes! Faleminderit. Hajde të Alma! E pas, e shtipi e pas. Bravo! Faleminderit ty. Ti jamore konfirmimin që prisja, apo jo? Ja vleti barra që era. Edhe si isha super emocionuar. Duket nga lotët në sytë të tu. Duke e kisha shumë emocion dhe të bitë të qëre. Jam me këna gjyshe. Estela kishte një zë shumë të bukur, jashtëzakonisht e lirshme në skenë. Ja pata frigën për një moment, po gjatë mavë, do me thënë Eltonit, sepse duke qenë që e duam të dytë këtë stil, kisha përshtypje që do ta zgjidhte Eltonin, po jam shumë e lumtur që është në ekipin tim.